Disa nga këto produkte medicinale dhe pak muaj do t'i gjeni me çmim të njëjtë në çdo farmaci. Kjo po bëhet për herë të parë në Kosovë me vendim të Ministrit të Shëndetësisë Uran Ismailit. Ai tregoi se kjo do të bëhet me një ulzim administrativ pas ankesave të shumta të qytetarëve. Besoj kjo do të jetë mirë edhe për farmacinë, për arsye se për banatore, sepse farmacistat të cilët punojnë, më pas taj do të kenë mundësi që mos të jenë vetëm një lloj shitësi, po të jenë edhe ata të cilët këshillojnë, pra si e tillë e rrit cilëtetin e shërbimit që ne japin, e në anën tjetër ndërron edhe xhepin e qytetarëve. Ismaili thotë se kjo do të ndikojë për të mirë, sidomos në ato vendbanime ku nuk ka shumë banatore e ilaçet janë shitur me çmime shumë të larta. Por para zbatimit të tij do të ketë diskutime e afate. Ka një afat 2 javë për diskutim publik, më pastaj kthehen mirën komendet të cilat kanë ardhur dhe përgatitet udhëzimi administrativ dhe do të jetë i gatshëm për të anëshuar nga ana ime. Pra, ta themi me gjithë procedurat administrative, unë besoj që brenda një muaj e gjysmë do të jemi të gatshëm dalim para publikut. Ky vendim i ministrisë po mirëpritet edhe nga Oda e Farmacistëve të Kosovës. Kemi pasur një anketë të zhvilluar nga Komisioni për Banatore i Odës, e cila u plotësua nga mbi 300 farmacistë, të cilët në rezultat 99% kanë kërkuar që të rregullohet çmimi i banave. Pra që të jetë unifikim i çmimit, që produkti medicinal të ketë çmimin e njëjtë si në Prishtinë, si në Pejsi, kudo. Nivelizimi i çmimeve do të përfshijë vetëm ilaçet që rekomandohen me recetë, si antibiotikët e analgjetikët, por jo edhe ato që jepen pa recetë, si paracetamolet, vitaminat, produktet estetike e të tjera.